Mirëmbrëma, është edicioni qendror i lajmeve këtu në News24, ju njoh fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës. News24 zbardh arsyetimin e vendimit të gjyqtares të Krujës Enkeleda Hoxha, e cila liroi nga burgu të dënuarin për jetë Endrit Dokle, pendesa për krimet e kryera, babai i sëmur dhe kryerja e dënimit pa shtuar veprat e reja penale janë ndër faktorët favorizues për rifitimin e lirisë për 36 vjeçare. Nga 29 janarit, të gjithë qytetarët të cilët kanë pësuar dëme nga tërmeti 26 nëntorit duhet të aplikojnë në platformën online të rindërtimit dhe të deklarojnë pasojat në banesat e tyre. Kryeministri Rama paralajmëroi se do të ndëshkohen të gjithë ata zyrtarë që do të abuzojnë me listat e përfituesve. 2 muaj pas tërmetit tragjik, Lulzim Basha akuzon kryeministrin Rama se ka prodhuar vetëm gënjeshtra dhe korrupsion. Sipas tij, qeveria ka dështuar pasi nuk ka ende një faturë reale dëmesh, ndërsa në Thuman nuk ka asnjë hetim serioz për dëmet e shkaktuara nga tërmeti. Banesat që rezultojnë me gradën më të lartë të dëmtueshmërisë nga tërmeti 26 nëntorit do të riinspektohen. Kjo bëhet e ditur nga një vendim i qeverisë ku theksohet se raporti final për këto banesa do t'i dorëzohet Institutit të Ndërtimit nga një sit vendor. Si pasojë e tërmetit me magnitudë 6.8 të shkallës Richter që goditi pjesën lindore të Turqisë mbrëmjen e së premtes, deri më tani kanë vdekur 36 persona, ndërsa 1556 të tjerë janë të plagosur. Presidenti Erdogan, i cili vizitoi zonat e prekura, premtoi se askush nuk do të mbetet i pastre. Sulmohet me eksploziv banesa e një punonjëse e policie në Durrës. Eksplozivi i hedhur nga jashtë murit rrethues të banesës fatmirësisht nuk ka shkaktuar pasoja për efektiven dhe familjarët e saj, por ka dëmtuar mjetin e saj të parkuar në obor. Sulmi dyshohet për shkak të detyrës. Ekzekutohet në Itali me plumb në kokë 45 vjeçari shqiptar Gentin Kasa. Viktima kishte dalë me leje nga burgu për të takuar familjen, por sapo doli nga shtëpia u qellua me 2 plumba pistolete. Policia po heton nëse vrasja ka lidhje me të kaluarën e viktimës, i cili ishte dënuar për disa vepra penale. Ka shkuar në 56 numri personave që kanë humbur jetën në Kinë si pasojë e koronavirusit të rrezikshëm që ka goditur vendin aziatik prej disa ditësh. Presidenti kinez paralajmëroi se vendi po përballet me një situatë shumë të vështirë, ndërkohë 4 raste të këtij virusi që shkakton pneumoni janë shfaqur edhe në Australi. Ju njoh tani më gjerësisht me zhvillimet kryesore. News24 zbardh arsyetimin e vendimit të gjyqtares së Krujës Enkeleda Hoxha, e cila liroi nga burgu të dënuarin për jetë Endrit Dokle. Pendesa për krimet e kryera, babai i sëmur dhe kryerja e dënimit pa shtuar veprat e reja penale janë ndër faktorët favorizues në rifitimin e lirisë për 36 vjeçare. News24 ka zbardhur arsyetimin e vendimit të gjykatës së Krujës që dërgoi në liri i shkreun e bandës së Durrësit të dënuar për jetë Endrit Dokle. Në arsyetim, gjykatësi Enkeleda Hoxha ka renditur një sër faktorësh që lehtësojnë rrethanat e të dënuarit, ku më kryesore është gjendja jo e mirë shëndetësore e babait të tij dhe pendesa e Endrit Dokles për krimet që ka kryer. Sipas gjykatës, Dokle gjatë vojtës së dënimit ka vojtur nga çrregullim depresiv madhor, halucinacione dhe pagjumësi. Ai nuk ka kryer asnjë vepër tjetër penale gjatë vojtës së dënimit dhe sesjellja e tij në institucion bazuar nga kontaktet dhe dosja e tij personale është shumë e mirë. Lehtësim për të dënuarin është edhe fakti se ka kryer pjesën më të madhe të dënimit dhe gjatë kësaj periudhe ka dëshmuar me qëndrimin e tij të mirë se gjatë periudhës që ai ka kaluar në JVP është arritur qëllimi për edukimin dhe reintegrimin e tij në shoqëri. Një tjetër argument i përdorur në vendim është edhe koha e kaluar i mbyllur dhe larg familjes, që e ka bërë të reflektojë shumë për pasojat e ardhura nga veprat penale në jetën e tij, të cilat janë shumë të rënda dhe kurse si nuk percepton ripërsëritjen e një situate të tillë. Por gjykata ka çmuar se rrezikshmëria e 36 vjeçarit për përsëritjen e veprës penale nuk është e lartë dhe se vihet re në sjelljen e tij për gjejshmëri dhe pendes për veprimet të cilat është përfshirë. Një tjetër argument i renditur është edhe të pasurit e një pune të përhershme me kohë të plotë si një faktor pozitiv dhe shumë domethënës gjatë periudhës së rehabilitimit të këtij të dënuari. I dënuari përjetshëm Endrit Dokle sipas gjykatës së Krujës për 5 vitet e ardhshme duhet të qëndrojë në provë në detyrimin që nuk duhet të shoqërohet me persona problematik dhe nuk duhet të mbajë armë vete. Ky verdikt u shpall nga gjyqtarja e Krujës Enkeleda Hoxha, që hedh poshtë burgimin kapital për atë që gjatë një procesi gjyqësor pranë krimeve të rënda u konsiderua si rivali Lulzim Berishës. Do të kem tani një komunikim telefonik me kolegen Eneda Petova nga Berati për fleshin, siç e ndiqni
në këto momente për ngjarjen e rënd të dy foshnjeve binjak që kanë ndruar jetë në Berat. Eneda, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë siç edhe po e transmetojmë, dy fëmijë binjak kanë gjetur vdekjen mëngjesin e sotëm në Berat. Fëmijët e moshës 5 muajsh, të dy djem kanë mbritur të vdekur në repartin e pediatrisë të Spitalit Rajonal të Beratit, rreth orës 9 të mëngjesit të sotëm. Foshnjat me iniciale R.A. Galliu dhe R.A. Galliu janë dërguar në morgun e spitalit, ku janë nënshtruar dhe autopsisë mjekoligjore. Nga autopsia që është kryer nuk ka rezultuar të ketë pasur shenja elmimi në trupin e fëmijëve, edhe pse prindrit në momentin e parë kanë pretenduar se foshnjat mund të jenë elmuar nga qumshti me kuti, me të cilin nëna i ushqente që nga dita e saj e lindjes. Mjekët e morgut të Beratit konfirmojnë se në trupin e dy foshnjave nuk ka pasur shenja dhune. Ata dyshojnë se fëmijët mund të kenë gjetur vdekjen si pasojë e mungesës së ajrit në dhomë, ndërkohë që kanë dërguar për ekzaminim në Tiranë analizat e foshnjave dhe janë në pritje të përgjigjes së tyre për të zbuluar shkaqet e vdekjes. Eneta, çfarë dim për familjen? Ku banonte kjo familje dhe çfarë dihet më tepër të? Po, foshnjat të binjake jetonin me prindrit e tyre, Eduard dhe Merusha Galliu, si dhe me një motër dhe një vlla 6 e 5 vjeç, në një banesë dy kaçe që është quajtur dikur banesa e ish bonifikimit në periferi të qytetit në lagjen Uznove Madhe. Kunata e Merushes, Natasha Galliu, ka rrëfyer për News24 se si ka ndodhur ngjarja, dhe ajo tregon se fëmijët ishin në gjendje të mirë shëndetësore në mëngjes, por duke qenë se ishte ftohtë, e jema e fëmijëve i kishte zbritur në katin e parë të banesës, ku ishte ndezur dhe soba me dru. Gjysmore më vonë, për shkak se kunata duhet të lëvizte, i ka thënë të merrte fëmijët, por asnjë prej fëmijëve nuk reagonte. Ata i kanë dërguar me njëherë në spital, por fëmijët ishin të vdekur dhe mbritën në spital pa shenja jete. Ka qenë pikërisht kunata ajo që i ka pas fëmijët në prerë dhe tregon se fëmijët nuk ishin të sëmurë dhe se asnjëri prej tyre nuk kishte shfaqur shenja virozash apo temperaturë. Dhe përveç shokimit, sepse nuk e kuptojnë dot shkakun e vdekjes së fëmijëve, familjarët nuk dinë të thonë gjë tjetër. Prindrit e foshnjeve binjake pas autopsisë i kanë varrosur sot fëmijët në varezat e Suelasit. Nuk i kanë sjellë në shtëpi dhe nuk i kanë bërë shërbimet mortore. I kanë varrosur më njëherë pas marrjes nga morgu i Spitalit të Beratit. Enida, çfarë dihet ndërkohë për një qendrim të mjekëve? A ka pasur një qendrim të mjekëve apo dhe një qendrim të policisë dhe apo hetohet kjo ngjarje se çfarë ka ndodhur? Atëherë, deri në këto momente ne nuk kemi asnjë komunikim zyrtar nga Drejtoria Vendore e Policisë së Beratit. Dihet që spitali ka njoftuar policinë që në momentin që ka ndodhur ngjarja, por neve nuk na është komunikuar asnjë informacion aktualisht nga policia. Burimet që kemi në lidhje me këtë lajm janë burimet spitalore dhe burimet e vetë familjarëve në banesën ku jetonin foshnjat e fëmijëve. Spitali deklaron se fëmijët në momentin që kanë mbritur në dyert e spitalit kanë mbritur të vdekur. Gjë që i shmang ata nga përgjegjësia se mund të kenë hyrë me shenja jete në repartin e pediatrisë apo në ndonjë repart tjetër. Domethënë fëmijët me njëherë pas mbritjes në spital janë përcjellë në morgun e spitalit ku i është bërë dhe autopsia që siç e thash më lart nuk ka rezultuar të ketë pasur helmim apo shenja dhune mbi trupin e tyre. E qartë, Enida, ndërkohë ti ke mundur të marrësh edhe prononcimet e familjarëve, i ndjekin fillimisht ato, ti vazhdo të qëndrosh në linjë pasi do të rikthehemi pas pak sërish bashkë. Po. Dhe si ka ndodhur ngjarja? Se ka ndodhur ajo që mirë ata në mëngjes, edhe i çoj në mëngjes i thashun kunatës, çoj në krevati se i kisha tek unë, i dama pre. I thashun e di ç'ke i thashun çoj të pren krevatin e tyre se unë nuk po i mbaj dot i thashun. E mirë ta kjo, sa i çoj atje në krevatin e saj, edhe pastaj më thot ma unë s'kam çunat mirë më tha mua. I marr pastaj atë ja bie vjerës ka pa, i thashun kështu çunat, dhe vrap aty i çojm poshtë. Sa i çojm poshtë ata ndrojnë jetë. Në spital? Po. Mjekët e spitalit na thanë që mbritën të vdekur në spital. Po ku marrin vesh në ashtu ja njëri kjo e këshndruar jetë gjyktu. Po. Njëri gjyktu këshndruar jetë, po tjetrin kur i thom atje dha jetën. Po ç'a dyshoni, pse? Ku di me ç'a temi në Me ç'a ngrojnë këto? Me zjarr. Se mjekët mendojnë se mund të jenë asfiksuar. Nuk e di ne me zjarr ashtu ja me zjarr ngrohem. Po di ç'a temi. Po fëmijët u varrosën nga spitali? Po, gjandin ata na dhan leje. Për të varrosur? Po. Sot? Sot. Sa te më motë ku i marrin vesh në këto gjëra, ata i dinë në spitali, ku diu. Unë e kam kunat. Kunat. Eneda, ndoqëm edhe këtë prononcim, ishte nëna ajo që po fliste apo ishte në një familjare tjetër e foshnjeve?
Atëherë ajo ishte kunata e nënës së fëmijëve, do me thënë në atë banesë, që dikur ka qenë banesë e ish bonifikimit, jetojnë 4 vëllezër, 2 jetojnë në katin e parë dhe 2 jetojnë në katin e dytë, të 4 me familjet e tyre. Kjo ishte kunata e cila i ka mbajtur fëmijët në katin e parë për rreth gjysmore në të ngrohtë, dhe më pas fëmijët nuk kanë pasur asnjë shenjë jetë në momentin që kjo i ka kërkuar nënës të merrte fëmijët sepse do të dilte. Kjo është kunata që ka asistuar të gjithë ngjarjen. Familjarët prindrit sapo ishin kthyer nga varrezat dhe nuk kanë dashur të dalin absolutisht për të dhënë deklaratë për mediat. E vetmja që ka pranuar që të flasë për mediat ka qenë kunata. Henida, ti ke mundur ti shohësh vetë ambientet e brendshme të shtëpisë pa dashur që të bëjmë ne hetuesin, po për të mësuar diçka më shumë për shkaqet e kësaj vdekje tragjike të këtyre 2 foshnjeve. Atëherë ne kërkuam që të hynim në dhomën ku ndodhej soba, por askush nuk na lejoi që të hynim brenda, siç mund të shihni edhe nga pamjet filmike. Intervista është bërë në oborrin e banesës gjykatëshe, ku punata ka qenë së bashku me të gjithë fëmijët e 4 vëllezërve, fëmijët e përbashkët, dhe në momentin që ne kemi kërkuar për të hyrë brenda, askush nuk na ka lejuar, por duhet të kuptojmë që janë dhe momentet e para kur ka ndodhur ngjarja. Ne do përpiqemi sërish që të shkojmë tek banesa, nëse do mundemi të zbulojmë se në çfarë dhome kanë qenë fëmijët në momentin që kanë ndëruar jetë. Mirë, Neta, të falenderoj. Nëse do të kesh informacione të tjera, një reagim zyrtar të policisë, qoftë edhe ndonjë reagim nga spitali, kërkoje sërish linjën gjatë këtij edicioni ose në çdo moment tjetër. Faleminderit juve. Pjoj me të tjera informacione nga 29 janari të gjithë qytetarët të cilët kanë pësuar dëme nga tërmeti 26 nëntorit duhet të aplikojnë në platformën online të rindërtimit dhe të deklarojnë pasojat në banesat e tyre. Kryeministri Rama paralajmëroi se do të ndëshkohen të gjithë ata zyrtar që do të abuzojnë me listat e përfituesve. Për të mbërritur deri në momentin e ndërtimit të shtëpive të reja për të gjithë të prekurit e tërmetit tragjik të 26 nëntorit, procedura do të kalojë përmes një procesi online me specifikime konkrete në volume dhe kohë. Kryeministri Edi Rama në prezantimin e platformës së aplikimit online për qytetarët që përfitojnë nga programet e rindërtimit, theksoi rëndësinë e këtij projekti, qëllimi i të cilit është ndërtimi i banesave të sigurta. Ne nuk duam të bëjmë një rindërtim për të kthyer situatën siç ishte, ne duam të bëjmë një rindërtim për të krijuar një situatë të re në të gjitha aspektet. Që në aspektin e familjes, e njësisë familjare që duhet marrë një shtëpi më të mirë se ajo që kishte në 95% rasteve, sepse ka dhe raste që njerëzit kanë pasur shtëpi vërtet shumë të mira dhe do të kenë prapë shumë të mira, por ne do të bëjmë shtëpi që do të bëjnë diferencën me të shkuarën, por dhe në aspektin e komunitetit. Pra ne duhet të garantojmë dhe do të garantojmë që parametrat e ndërtimit të jenë të padiskutueshëm. Pra shtëpitë e reja në zonët rurale të jenë antisizmike. Me gjuhë të prerë dhe i drejt për drejt ju drejtua Rama të gjithë atyre zyrtarëve që do të kenë detyrën e hartimit të dosjeve për të prekurit. Çdo kush që do të abuzojë me këtë proces do të ndëshkohet, tha shefi i ekzekutivit. Ju lutem shumë, mos hyni në hak askujt, mos hyni në gjuna, mos merrni iniciativa individuale për të regjistruar si të pastre nga tërmeti njerëz që nuk kanë lidhje me tërmetin. Sepse do të ndëshkoheni. Kush do kapet duke bërë këtë do të ndëshkohet. Ne kemi ndërtuar dhe një grup që do të bëjë vetëm këtë punë, që nuk e njeh asnjëri. Dhe do të bëjë vetëm testime të integritetit të pasqyrës. Nga opozita, kryeministri Rama tha se pret një mal me denoncime dhe akuza për abuzime përgjatë procesit, por theksoi se ndërto mund të ketë edhe ndonjë të vërtet, ndaj premtoi se do t'i ndjek. E ftoi opozitën që të dali dhe të vëri ulërimën për çdo rast spekulimi individual. E ftoi. Natyrisht, kjo do të thotë që i ftoi që të na shurdhojnë me shpifje, por në mes shpifjeve, siç ka ndodhur në të shkuarën, do të kemi mundësi të gjejmë dhe ndonjë të vërtet për të adresuar. Kreu i qeverisë shfrytëzoi mundësinë për t'i dhënë përgjigje dhe akuzave për aplikimin e PPP-ve në mjeksi, për
për të cilën pranë SPAK është ngritur një akuzë për abuzime. Për ata që ne akuzojnë, është histori oligarkësh, për ne është histori e një shërbimi shëndetësor falas për gjysmë milioni njerëz çdo vit. Detaje se si do të funksionojë platforma i dha Ministri i Shtetit për Rindërtim Arben Ahmetaj. Platforma, siç e theksova, do të jetë online për dikë që mund të thotë që nuk kam internet atë moment. Kryetari i njësisë administrative është i detyruar me stafin e vet t'ia marrë aplikimin të shkruar me dorë dhe me momentin që platforma futet online, është njësia administrative që e hedh aplikimin online. Aty ku qytetari ju jep të drejtën që t'i mblidhni dokumentacionet vet, jeni detyruar si njësi administrative që gjithë dokumentacionin që është online t'ja thërisni vet qytetarëve. Fatura financiare e dëmeve pritet të bëhet publike më 4 shkurt dhe sipas kryeministrit, vlera mund të shkojë rreth 1 miliard euro. Këtu përfshihen jo vetëm dëmet në godinat e banimit, por edhe pasojat në kurriz të bizneseve nga tërmeti. 2 muaj pas tërmetit tragjik, Lulzim Basha akuzon kryeministrin Rama se ka prodhuar vetëm gënjeshtra dhe korrupsion. Sipas tij, qeveria ka dështuar pasi nuk ka ende një faturë reale dëmesh, ndërsa në Thuman nuk ka asnjë hetim serioz për dëmet e shkaktuara nga tërmeti. 2 muaj pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzon qeverinë Rama për babzi, korrupsion dhe dështim në çdo detyrë. Përmes reagimit në rrjetin social Facebook, kryedemokrati denoncon se ende nuk ka asnjë faturë reale dëmesh të vlerësuara. Sot nuk ka ende një vlerësim përfundimtar të objekteve të pabanueshme dhe të dëmtuara. Sot ka ende mijëra familje që kalojnë ditët e ftohta nëpër çadra pa asnjë ndihmë nga shteti. Sot qytetarët vazhdojnë të sorollaten nga njëra zyrë në tjetrën për të marrë bonusin e qiras. Sot ka mijëra qytetarë të cilët nuk kanë ku të fusin kokën dhe nga dëshpërimi janë futur në banesa të dëmtuara, duke rrezikuar kështu jetën e tyre dhe të fëmijëve. Sot fëmijët të moshuar janë në gjendje të rënduar shëndetësore për shkak të kushteve të vështira në të cilat po mbijetojnë që prej dëmtimit të shtëpive. Ende banorët pyesin se çfarë do të bëhet me shtëpitë e tyre, por nuk marrin përgjigje. Ende sot nuk ka asnjë mas për të ndihmuar në ringritjen e biznesit në Durrës e në zona të tjera të dëmtuara nga tërmeti. Shumë biznese po mbyllen e qindra qytetar po mbeten pa punë. Rënja ekonomike e Durrësit sjell rënja ekonomike të gjithë vendit. Lulzim Basha shkon edhe më tej duke thënë se qeveria dhe kryeministri Edi Rama prodhon vetëm gënjeshtra dhe korrupsion, gjë të cilën e vërtetoi sipas tij edhe raporti Transparency International. Nëse 150 milion dollarë që Edi Rama u jep 10 oligarkëve do të ishin akorduar për qytetarët, sot do të ishin strehuar në banesa me qira çdo qytetar që është lënë në mëshirë të fatit. Nëse qeveria do të kishte miratuar paketën ndihmëse për biznesin e dëmtuar, do të kishte nisur i mëkëmbja. Ndërkohë për krimin shtetëror në Thuman, që mori 24 jetë, nuk ka asnjë të arrestuar, asnjë hetim serioz, vetëm heshtje nga prokuroria politike që mbron Dakon dhe Bushin me urdhër të Edi Ramës. Çdo ditë dështimi dhe mashtrimesh është një ditë vuajtjesh më shumë, një mundësi e humbur për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve në nevojë dhe për të kontribuar në rimëkëmbjen ekonomike dhe rikthimin në normalitet të jetës së mira familjeve. Përfaqësues të lartë të Partisë Demokratike në daljet publike kanë akuzuar shpesh qeverinë e në mënyrë të veçantë kreun e saj Edi Rama për dështim në përballimin e pasojave të rënda të tërmetit. Sipas tyre, qeveria është e aftë vetëm për shfaqje mediatike e as pak për punë konkrete. Banesat që rezultojnë me gradën më të lartë të dëmtueshmërisë nga tërmeti 26 nëntorit do të riinspektohen. Kjo bëhet e ditur nga një vendim i qeverisë ku theksohet se raporti final për këto banesa do t'i dorëzohet Institutit të Ndërtimit nga njësitë vendore. Banesat e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit që nga akt ekspertimi kryer nga Instituti i Ndërtimit rezultojnë me gradën më të lartë të dëmtimit, do të riinspektohen. Një vendim i qeverisë i marrë në 15 janar dhe i publikuar një ditë më parë në fletoren zyrtare, bën të ditur se për këto banesa të dëmtuara do të kryhet një akt ekspertize thelluar. Vendimi përcakton se kryerja e akt ekspertizës së thelluar do të bëhet për ato ndërtesa që janë klasifikuar me shkallë dëmtueshmërie në DS4 dhe DS5, pra thënë ndryshe, me dëmtime shumë të rënda. Kryerja e akt ekspertizës për këto objekte do të bëhet në bazë të tarifave të publikuara në vendim. I gjithë ky proces do të realizohet nga njësitë e qeverisjes vendore të mbështetur nga akt konstatimet paraprake të Institutit të Ndërtimit.
Në vendim nuk përcaktohet nëse akt ekspertiza e thelluar do të kryhet nga studio private të kontraktuara nga njësitë vendore, por raporti i tyre do t'i vihet në dispozicion Institutit të Ndërtimit për kryerjen e oponencës. Analiza e thelluar përfshin disa studime si studimin e materialit, studimin gjeometrik, studimin e dokumentacionit, qëndrueshmërinë sismike dhe gjeometrike. Gjatë takimeve me ministrin e jashtëm italian disa ditë më parë, kryeministri Edi Rama tha se fatura e dëmeve nga tërmeti llogaritet në 1 miliard euro, por raporti përfundimtar është ende në fazë hartimi nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, Banka Botërore dhe Komisioni Evropian. Kryeministri Edi Rama viziton sot Berlinin për të takuar me kancelaren Merkel në lidhje me konferencën e donatorëve të 17 shkurtit. Temet diskutimeve mes dy liderëve do të jetë edhe presidenca e OSBE-s nga ana e Shqipërisë, por mësohet se tema kryesore e bisedës do të jetë angazhimi që do t'jap Gjermania për konferencën në ndihmë të përballimit të dëmeve të tërmetit. Disa ditë më parë, kryeministri Rama u takua në Rom me ministrin e jashtëm Di Maio dhe kryeministrin Conte për të biseduar për të njëjtin qëllim, mbarvajtjen e konferencës së donatorëve. Kjo konferencë është nisë me presidentit francez Macron, por që gjeti edhe mbështetjen e Bashkimit Evropian. Ajo do të mbahet më 17 shkurt në Bruksel. Si pasojë e tërmetit me magnitudë 6.8 të shkallës Richter që goditi pjesën lindore të Turqisë mbrëmjen e së premtes, deri më tani kanë vdekur 36 persona, ndërsa 1556 të tjerë janë plagosur. Autoritetet kanë arritur të shpëtojnë të gjallë 45 persona. Presidenti Erdogan, i cili vizitoi zonat e prekura, premtoi se askush nuk do të mbetet i pastre. Ka shkuar në 36 numri i personave që humbën jetën si pasojë e tërmetit me magnitudë 6.8 të shkallës Richter në pjesën lindore të Turqisë në qytetin Elazig ditën e premte. Në një deklaratë afat njoftoi se 31 persona kanë humbur jetën, ndërsa 1556 të tjerë janë të plagosur dhe që kanë marrë trajtime në spital. Agjencia e Emergjencave ka bërë të ditur se si rezultat i operacioneve të kërkim shpëtimit deri më tani nga rënojat janë shpëtuar 45 persona. Në rajon kanë mbërritur 9233 çadra, prej të cilave ka përfunduar instalimi i sasisë së nevojshme. Pas analizave përcaktuese të dëmeve është konstatuar se janë shembur 76 ndërtesa, janë dëmtuar rënë 642 dhe 425 ndërtesa kanë dëme të vogla dhe të mesme. Gjithashtu kjo agjenci tha se në punimet në terren janë angazhuar një personel prej 3433 vetësh. Pas tërmetit të fortë të ditës së premte janë shënuar edhe 400 pas lëkundje të tjera, raportuan autoritetet turke. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, së bashku me kryetarin e kuvendit, shkojnë në Elazig për të bërë inspektime në lidhje me tërmetin 6.8 ball me epicentër nën prefekturën Sivriqe të këtij rrethi. Presidenti Erdogan mori pjesë në varrimin e 2 viktimave të tërmetit, ku tha që prej të kaluarës e deri më tani ne kemi përjetuar shumë tërmete, por ky popull ka ditur t'i kalojë me durim këto tërmete. Presidenti Erdogan në lidhje me shtëpitë e shembura dhe ato që janë dëmtuar nga tërmeti në rajon tha se në vend të rënojave në fshatra dhe lagjet e ndikuara nga tërmeti, me anë të Agjencisë për Administrimin e Banesave Kolektive ose Agjencinë e Zhvillimit të Strehimit, do të bëjmë ato që nevojitet, nuk do të lëmë asnjë pa shtëpi. Banesa e një punonjëse të policisë në Durrës është sulmuar gjatë mbrëmjes së kaluar me eksploziv. Sipas policisë, eksplozivi i hedhur nga jashtë murit rrethues të banesës fatmirësisht nuk ka shkaktuar pasoja për efektiven dhe familjarët e saj, teksa është dëmtuar mjeti i saj i parkuar në obor. Sulmi dyshohet të ketë ndodhur për shkak të detyrës së Ornela Burakut. Banesa e një oficeri të policisë është sulmuar me eksploziv mbrëmjen e të shtunës në Durrës nga persona ende të pa identifikuar. Banorët e zonës tregojnë se shpërthimi ka qenë i fuqishëm aq sa është dëgjuar në të gjithë qytetin. Ngjarja ndodhi rreth orës 23 në lagjen 17 në zonën e Ishkënetës. Lënda plasëse u hodh nga muri jashtëm në drejtim të banesës së efektives së policisë Ornela Buraku, e cila mësohet se mban detyrën e agentes së policisë kriminale. Fatmirësisht nga sulmi veç dëmeve materiale nuk janë shënuar pasoja për punonjësen e policisë dhe familjarët e saj. Policia bëri me dije se si pasojë e shpërthimit është dëmtuar makina e Burakut, teksa policia ka nisur hetimet me dyshimet e forta se ngjarja ka ndodhur për shkak të detyrës.
Punonjësja e policisë, e cila ka një karrierë prej 17 vitesh në radhët e policisë së shtetit, për shkak dhe të urdhrit për ndalimin e komunikimit me mediat, ka shmangur qëndrimet publike rreth ngjarjes, teksa bëhet e ditur se ajo ka deklaruar para kolegëve se ajo dhe e familja e saj nuk kishin konflikte familjare apo personale. Ekzekutohet në Itali me plumb në kokë 45 vjeçari shqiptar Gentin Kasa. Viktima kishte dalë me leje nga burgu për të takuar familjen, por sapo doli nga shtëpia u qellua me 2 plumba pistolete. Policia po heton nëse vrasja ka lidhje me të kaluarën e viktimës, i cili ishte dënuar për disa vepra penale. Ekzekutohet me plumb në kokë 45 vjeçari shqiptar Gentin Kasa në Rom. Sipas mediave italiane, viktima kishte dalë me leje nga burgu për të takuar familjen, por sapo doli nga shtëpia e tij u qellua me 2 plumba pistolete, një në kokë dhe një në gjoks. Sipas policisë bëhet fjalë për një vrasje të mirë organizuar, pasi autorët, që dyshohet se kanë qenë 2, e kanë pritur në dalje të pallatit, duke e qelluar menjëherë sapo doli nga porta kryesore. 45 vjeçari Gentin Kasa humbi jetën në vendngjarje. Hetuesit po përpiqen të rindërtojnë skenën e krimit dhe të zbulojnë lëvizjet e fundit të viktimës, telefonatat apo bisedat që ka patur përpara se të qellohej. Për këtë arsye, kanë marrë në pyetje familjarët e tij. Viktima do rikthehej mbrëmjen e dieshme në burgun Re Bibia, ku po kryente dënimin për disa vepra penale. Pista kryesore ku po hetohet është ajo e pazareve të drogës ose lufta për territor mes organizatave që merren me trafikun e lëndëve narkotike në provincat e Romës. Zona Tufelos, ku ndodhi vrasja, dhe San Basilio janë epiqendra të trafikut të paligjshëm të lëndëve narkotike, ku kanë ndodhur edhe disa ekzekutime. Një sasi rekord kokaine rreth 1.2 ton e nisur nga Amerika e Jugut u sekuestrua mëngjesin e së shtunës gjatë një operacioni të menaxhuar nga Drejtoria e Sigurisë së Atikës në Greqi. Gjatë këtij mega operacioni është goditur një organizatë kriminale që transportonte sistematikisht sasi të konsiderueshme të kokainës nga Karajibet në Europë dhe Afrikën e Veriut, duke përdorur rrugët detare. 8 persona u arrestuan në operacione paralele të organizuara në disa zona të Greqisë, shumica e të cilëve janë shtetas shqiptar. Në këtë operacion, policia e shtetit shqiptar mori pjesë në mënyrë të drejtë për drejtë me hetime proaktive që u zhvilluan duke dhënë një ndihmës dhe kontribut në identifikimin e personave të organizatës, roleve të tyre individuale dhe në mënyrën e funksionimit të kësaj organizate kriminale, gjë që mundësoi edhe identifikimin dhe konstatimin e përbërjes dhe veprimtarisë së saj. Gjatë një operacioni të koduar koordinimi, policia e Korçës në bashkëpunim me atë të Fierit dhe Vlorës kanë vënë në pranga kosovarin Liridon Salihi. 31 vjeçari nga Gjilani kishte mashtruar persona të ndryshëm në disa prej qyteteve shqiptare, duke fituar në mënyrë të palishme shuma të konsiderueshme parash. Ndaj këtij shtetasi rezulton se ka disa masa arresti nga gjykata e Vlorës, e Elbasanit, e Durrësit dhe Tiranës, ndërsa së fundmi prokuroria e Fierit kishte nisur hetimet ndaj 31 vjeçarit. Përmes mashtrimeve që bënte ky shtetas përfitonte para nga qytetarë të ndryshëm, ndërsa shpesh ka shitur automjete të cilat ai merrte me qira. Në momentin e arrestimit ai tentoi të ikte policisë, por u neutralizua në kohë duke bërë të mundur edhe prangosjen e tij. Gjatë kontrollit fizik, policia i gjeti Liridon Saliit një kartë identiteti shqiptare e dyshuar si e falsifikuar, ndërkohë që në automjet ai mbante një thik dhe një sapat, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. 180 burra, gra dhe të mitur të dënuar do t'jenë pjesë e amnistisë. Ministrja e Drejtësisë Tilda Gjonaj sqaron me detaje rregullat dhe kriteret që janë ndjekur. E ftuar në emisionin Kjo Javë, ajo foli për lirimin e Endrit Dokles, për të cilin thotë se kishte patur indicje për rastin e caktimit të Artur Metanit në krye të Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë, si edhe për paketën antishpifje. 180 gra të mitur dhe burra të dënuar që përfitojnë nga amnistia. Kjo është shifra përfundimtare që bën të ditur Ministre e Drejtësisë Tilda Gjonaj, e ftuar në emisionin Kjo Javë. Ajo qartësoi se është vepruar në formë strikte me kritere të ndryshme për gratë dhe burrat. Të përfitojnë të gjitha gratë, padyshim me 2 mënyra, të gjitha gratë të cilat kanë një vendim të formës prerë deri në datën 30/12/2019, edhe me një ndryshim që Komisioni i Ligjeve miratoi në mbledhjen e fundit.
ku një pjesë e grave, pothuajse 50% prej tyre do të lirohen nga institucioni dhe 50% të tjera, të cilat kanë disa kritere ndaluese për shkak të veprave penale të rënda me rrezikshmëri të lartë, të cilat cënojnë familjen edhe jetën, do të përfitojnë përsëri nga amnistia, por me uljen e 1/3 së dënimit të mbetur. Do të përfitojnë nga amnistia të gjitha ata burra të cilët kanë marrë një vendim të formës prerë deri në datën 30/12/2019, por me një dënim më pak se sa 2 vjet. Për rastin e Indrit Dokles, ministre Gjona i thot se ka pasur një indicje nga burgjet për lirimin e tij. Ajo tha se i është drejtuar të gjitha institucioneve të drejtësisë për gjyqtaren që dha vendimin dhe ka kërkuar që të përfshihen në një listë prioritare për veting gjyqtar si ajo. Ka qenë një indicje që mundej subjekti të lirohej me kusht dhe për këtë arsye kemi informuar institucionet e drejtësisë. Më pas kur vendimi është dhënë nga gjyqtarja, me njëherë unë kam filluar një hetim administrativ, jam drejtuar të gjitha institucioneve drejtësisë duke përfshirë edhe Këshillin e Lartë Gjyqësor me qëllim që të pezulloj, të marri masën e pezullimit me njëhershëm të gjyqtarës, por gjithashtu dhe shkarkimin e saj. Jam drejtuar institucionit prokurorisë për fillimin e ndjekjes penale ndaj gjyqtarës për këtë rast, por njëkohësisht edhe Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe Operacionit Ndërkombëtar të Monitorimit, me qëllim që këtë gjyqtare apo subjektet e tjerë gjyqtar, prokuror, të cilët kryejnë veprime haptazi të palishme, t'i përfshin në një proces prioritar të vettingut që kryen ata për këto subjekte. Ministre Gjona i është përgjigjur edhe akuzave të opozitës lidhur me rastin e caktimit të Artur Metanit në krye të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë, ku e quan të palishëm emërimin dhe një kapje të drejtësisë nga mazhoranca, duke qenë se është vllai i deputetes Partisë Socialiste. Zoti Artur Metani i zgjedhur nga Kuvendi ka qenë një ndër kandidatët më të mirë profesionalisht, me një CV shumë të pasur nga të gjithë kandidatët e tjerë që kanë ardhur në listën e paraqitur nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi. Edilda Gjona ju shpreh se pjesë e regjimit 41 bis do të jetë edhe SPAK. Kjo është pikërisht edhe arsyeja sepse është shtyrë dhe zbatimi i regjimit të burgjeve 41 bis, pasi sipas saj ishte parashikuar të ishte Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe me shkrirjen e saj do të jetë SPAK. Në shkurt, priten propozimet e para për të dënuarit të cilët do të vuajnë dënimin me regjimin e izoluar 41 bis, ku mbeten edhe disa dosje për të plotësuar me informacion. Ka shkuar në 56 numri personave që kanë humbur jetën në Kim si pasojë e koronavirusit të rrezikshëm që ka goditur vendin aziatik prej disa ditësh. Presidenti kinez paralajmëroi se vendi po përballet me një situatë shumë të vështirë, ndërkohë 4 raste të këtij virusi që shkakton pneumoni janë shfaqur edhe në Australi. Përhapja virusit të ri vdekje prurës të llojit koronavirus është duke u përhapur me ritme të shpejta, paralajmëroi presidenti kinez Xi Jinping. Vendi përballet me një situatë shumë të rëndë, deklaroi ai. Koronavirusi ka vrarë të paktën 56 njerëz dhe ka infektuar pothuajse 2000 që nga zbulimi i tij në qytetin e Wuhan. SBA ka njoftuar se stafi në konsullatën Wuhan do të evakuohet në një fluturim special të martën, ndërkohë studiuesit me qendër në Mbretërinë e Bashkuar kanë paralajmëruar një mundësi të vërtetë që Kina të mos arrijë ta izolojë virusin. Koronavirusi është shfaqur edhe tek 4 persona në Australi, të cilët kohët e fundit kishin vizituar Kinën, ku dhe është përhapur ky virus. 3 burra të moshës 53, 42 dhe 35 vjeçare u dërguan në spitalin e Sydneyt me këtë virus. 2 nga ta kishin udhëtuar nga qyteti Wuhan, ku koronavirusi ka shënuar përhapje të madhe. Virusi i ri mund të shkaktojë sëmundje, nga ftohja e zakonshme e deri në SARS. SARS, sindrom e rënd akute e frymarrjes, ka shkaktuar vdekjen e mbi 700 njerëzve në botë gjatë shpërthimit të tij në vitin 2002-2003. Raste me këtë lloj virusi janë raportuar edhe në SBA, Singapore, Malajzi, Japoni, Kore e Jugut. Koronavirusi alarmon Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat do të evakuojnë 230 persona, kryesisht personelin e konsullatës amerikane në Wuhan, familjarët e tyre dhe një numër të kufizuar qytetarësh amerikan me një avion që do të niset nga ky qytet më 28 janar drejt San Franciscos. Lajmi bëhet i ditur nga Departamenti Amerikan i Shtetit, i cili u kërkon qytetarëve amerikan të kontaktojnë me ambasadën amerikane në Pekin për më shumë udhëzime, pasi avioni i parë që do të bëjë evakuimet ka një kapacitet të limituar.
Mundësitë janë jashtëzakonisht të kufizuara dhe nëse do të jetë e pamundur për të transportuar të gjithë ata që kanë shprehur interes, përparësi do t'u jepet personave në rrezik më të madh nga koronavirusi, thuaj në deklaratë. Wuhani, një qytet me 11 milion banor që ndodhet në pjesën qendrore të Kinës, është izoluar nga autoritetet pas shpërthimit të virusit vdekjeprurës që u shfaq atje në fund të vitit të kaluar. Vende të tjera si Franca dhe Australia kanë njoftuar se po shqyrtojnë alternativa për t'i nxjerrë qytetarët e tyre nga Wuhani. Partia Demokratike akuzon shefin e qeverisë Rama se po përdor kodin e heshtjes për çdo kryebashkiak të kapur nga dekriminalizimi. Ish deputeti demokrat Klevis Balliu tha nga selia blu se Edi Rama po mbron kryebashkiakët ilegjitim me të kaluar kriminale apo me lidhje me krimin. Ish deputeti demokrat Klevis Balliu ka akuzuar shefin e qeverisë Rama se po mbron kryebashkiakët me të kaluar kriminale. Edi Rama është sot mbrojtësi më i madh i trafikantëve të drogës, falsifikatorëve, banditëve, hajdutëve, vrasësve, narkomanëve që ka emëruar në pushtetin lokal. Edi Rama mbron sot kriminalët e emëruar në bashki, pasi ata janë aleatët e vetëm që i kanë mbetur. Sipas ish deputetit të Partisë Demokratike, heshtja dhe mosveprimi i Ramës ndaj çdo denoncimi të opozitës është një tjetër dëshmi që përzgjedhja e kryebashkiakëve është bërë për shkak të cilësive dhe lidhjeve të tyre me krimin. Por asnjëri nuk është shkarkuar nga Edi Rama. Edi Rama nuk mbajti asnjë përgjegjësi politike për Valdrim Pjetrin e Shkodrës apo Agim Kajmakun e Vorrës, ndërkohë që vazhdojnë të jenë në krye të detyrës hajdut si Mark Babani i Vaut të Dejes, i dënuar në Greqi, Qerim Ismailaj, pengje të krimit dhe korrupsionit si Fatos Tushe i Lushnjës, apo narkoman si Lefter Alla i Bulqizës. Edi Rama ka zgjedhur të mbrojë këta bandit kriminal të emëruar në bashkitë e vendit, pasi vetëm me këta mund të qeverisë në parlament dhe në bashki. Rikonstruktohen bloqet e pallateve të ndërtuar para viteve 90 në fshatin Togës të Librazhdit. Kryetari i grupit parlamentar socialist Aulan Balla tha se investimet do të prekin hapësirat publike, qendrën shëndetësore dhe kopshtin e fëmijëve. Kryetari i grupit parlamentar i Partisë Socialiste Aulan Balla së bashku me kryebashkiakun e Librazhdit inspektuar në rikonstruksionin e bloqeve të banimit në fshatin Togës të Librazhdit. Projekti u vjen në ndihmë 74 familjeve në kushte të vështira ekonomike. Balla theksoi se në fshatin Togës investimet do të vazhdojnë me sistemimin e hapësirave publike, rikonstruksionin e qendrës shëndetësore dhe kopshtit të fëmijëve. Ka qenë një kërkesë e kahershme e banorëve të Togësit, sa herë më ke marrë në telefon. Po, disa herë. Për të vënë dorë në këto pallate të ndërtuara gjatë kohës komunizmit, por që kishin degraduar edhe fakti që është ndërhyrë dhe brenda dhe jashtë, edhe me dyert dhe me dritare dhe me gjithçka, është diçka që banorët vetë nuk mund ta bënin, apo jo? Rrofshi faleminderit shumë. Kështu që jemi shumë kënaq. 160 pikë, edhe rikualifikimi urban i gjithë zonës e integron Togësin si pjesë të qytetit Librazhdit, sepse gjithmonë kemi thënë shumë parti kanë shkuar, kanë ardhur, por gjithmonë thonin Togësi lagji i Librazhdit, po kurrë nuk u bë. Unë besoj që sot jemi në kushtet që në Togës kemi këtë rikonstruksion të plot. Shumë shpejt do të bëjmë edhe qendrën shëndetësore në kushtet normale, po ashtu dhe çerdhja me kopshtin bashkë me të. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Librazhdit tha se në fazën e dytë të projektit do të përfitojnë edhe disa familje të tjera në vështirësi. Janë disa familje të cilat kanë përfituar edhe me këtë vit të këtij projekti, që ne kemi në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, ku Bashkia e Librazhdit është bashkëfinancuese e këtij projekti. Shpresojmë shumë që edhe këtë vit që vjen, bashkë me qeverinë shqiptare të arrijmë të financojmë sërish. Nga ky projekt kanë përfituar 45 familje në fshatin Togës, 16 familje në fshatin Semes, 12 familje në zonën e stacionit të trenit në Librazhd dhe 1 familje në fshatin Spathar. Pallatet që po i nënshtrojnë rikonstruksionit janë ndërtuar rreth viteve 80 dhe gjendja e tyre paraqitej të jetë amortizuar.
Bypassi Fierit do të mbyllet nga kjo e hënë dhe deri në datën 1 maj. Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, teksa ka inspektuar punimet, është shprehur se ato janë drejt përfundimit, por me qëllim për shpejtimin e tyre dhe për të mos rritur kostot është vendosur mbyllja e përkohshme e këtij segmenti deri në datën 1 maj, kur do të jetë plotësisht i aksesueshëm. Duke nisur nga kjo e hënë dhe deri në datën 1 maj, qarkullimi i automjeteve në bypassin e Fierit do të mbyllet. Vendimi sipas ministres së Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku do t'i jap mundësi kontraktorit që të punojë me ritëm më të lartë, por njëkohësisht duke mos rritur edhe kostot. Sipas gjithë konsultave dhe duke parë të gjithë nevojën, sigurisht e mund vazhdonim ta linim hapur, por do humbnim kohë, do kishim kosto më të madhe. Siguria rrugore ka pasur një impenjim shumë të madh policisë shtetit, policisë rrugore, edhe ju si kompani, por megjithatë nuk kemi në kushtet maksimale të sigurisë rrugore. Ne vendosim, RSH-ja do ndjek gjithë procesin që bypassi i Fierit për të dorëzuar sa më parë dhe pa kosto shtesë të mbyllet. Ditën e hënë, në datë 27, ne bllokojmë bypassin e Fierit për t'i dhënë mundësi që të punohet sa më parë për të mbyllur të gjithë problematikat. Në datën 1 maj, ky segment do të jetë i përfunduar në të gjithë gjatësinë e tij dhe i hapur për t'u aksesuar nga të gjithë drejtuesit e automjeteve. Të gjithë jemi të motivuar për të zgjidhur gjithçka që ka mbetur e paqartë akoma. Do akomodojmë edhe kërkesën e Bashkisë të Fierit për të mos pasur më përmbytjen në segmentin nga ura e Hoxharës deri në urën e Semanit. Kërkojmë mirëkuptim padyshim të gjithë drejtuesve të automjeteve, do i duhet që të aksesojnë sërish Vlorën përmes rrugës së Levanit, por kjo është për një kohë shumë të shkurtër, pasi në 1 maj i gjithë segmenti i bypassit të Fierit do të jetë totalisht i aksesueshëm në të dyja krahat dhe sipas të gjitha parametrave të sigurisë rrugore për të gjithë drejtuesit e automjeteve. Me mbylljen e bypassit, qarkullimi i mjeteve do të devijohet nga rruga e vjetër e cila kalon përmes Levanit. RSH në koordinim dhe me policinë rrugore kanë marrë të gjitha masat për të menaxhuar trafikun. Flasim tani për sport. Tirana mposhti luftëtarin me rezultatin e thellë 5-1 duke siguruar fitoren e 5 radhasit. 5 gola për të kompletuar fitoren e 5 radhëzi. Ethuria e bardhë bluve është thjesht perfekte në ndërtimin e Egbos, 5 ndeshje, 5 fitore. Një rrugtim fantastik që përforcon dhe më shumë statusin e tyre si pretendent për titullin kampion. Ndaj luftëtarët ofensiva e bardhë blu shpërtheu me një golead, një banket ku morën pjesë të gjithë, një mbrëmje e madhe. Egbo befasoi pak me formacion e hedhur në fushë nga minuta e parë, duke besuar sulmin dyshes Egbo Muçi, e duke spostuar në stol Agostin Torasën, një nga lojtarët më të mirë në sfidat e fundit. Me shumë qetësi dhe të bindur në forcën e tyre, Tirana filloi të shohë shumë shpejt nga sulmi. Në minutën e 15, kombina me një aksion personal në krah, deportohej deri në zonë dhe me pak fat realizoi një gol që ja bëri dhe më thjesht të sfidë për bardhë blut. 2 minuta pas golit të parë, kryqëzitësit zbritën sërish në sul me një aksion fantastik të finalizuar me shumë klasë nga Idi Bafa. Një gol që ndezi dhe më shumë atmosferë në shkallat e stadiumit. Tirana ishte pa përmbajtshme në pjesën e parë, teksa në minutën e 36 ishte radha e Michael Ngo të realizonte një gol fantastik, një lëvizje shumë e bukur e gigantit anglez që kompletoi tripletën bardhë blu. Për të ndezur një ndeshje e cila duke e mbyllur, mendoi Çela në minutën e 53 me një gol të bukur që krijoi iluzionin se luftëtari nuk kishte dorëzuar. Shpresat e ekipit Gjirokastrit zjatën shumë pak, teksa në minutën e 62 Ngo fitoi një 11 metrash i kontestuar nga luftëtari. Altruizmi në shtëpinë e bardhë bluve është i madh, teksa nga pika e bardhë penaltis goditi Ernest Muçi. Talenti i Tiranës u treguai sakt duke kompletuar pokerin e golave. Për të mbyllur në mënyrë perfekte këtë sfidë mendoi Bafa, i cili me një silur nga jashtë zonës realizoi golin e dytë personal dhe të pestin për Tiranën. Një perle Lorenz Vilës në minutën e 11 rezultoi në fund një 3 pikësh i artë për Teutën, e cila thyen Bylysin me rezultatin minimal 1-0 dhe ngjitet në vendin e 3. Pas blofit kundër Laçit, ekipi i Edi Martinit reagoi fort përballë një rivali direkt duke siguruar një fitore që i mban në garë për objektiva të rëndësishëm.
Ballqiotët largohen sërish mes kontestimeve dhe protestave, teksa në minutën e 65 reklamuan për një prekje të topit me dorë në zonë. 2 humbje radhazi në 2 sfidat e para për këtë vit kanë bërë që Bylis të pësojë një rënje të lirë në tabelën e klasifikimit. Skena e teatrit eksperimental mirëpriti artdashësit e vegjël me shfaqjen Torta e ditëlindjes. Argëtimi, muzika dhe të qeshurat shoqëruan fëmijët dhe prindrit gjatë interpretimit të aktorëve. Fundjava në teatrin eksperimental u dedikohet fëmijëve. Këtëherë në skenë u ngjit shfaqja Torta e ditëlindjes, plot argëtim, humor dhe muzikë. Regjizori Marcel Greva tregon mesazhin që përcjell shfaqja dhe si festa e ditëlindjes do të ndryshojë gjithçka, duke rikthyer besimin tek fëmijët se magjia e ditëlindjes ekziston. Me punë dhe me dëshirë dhe me besim të fortë në vete mund të arrish çdo gjë. Tu bëhet fjalë për 3 fëmijë, të cilët janë të adoptuar nga zonjusha Arabella, është Luna, Lukas dhe Olivia. Fëmijët e shoqëruar nga prindër mbushën sallën e teatrit, duke pritur me padurim nisjen e shfaqjes për të zbuluar surprizat. Mendoj se do jetë shumë e bukur dhe mezi festa shumë. Të pëlqen teatri? Pa. Si mendon se do jetë kjo shfaqje sot, e bukur? E bukur. A do vish prapë në teatr? Pa. Shfaqja për 45 minuta mbushi sallën e teatrit, duke dhënë mesazhe të rëndësishme për fëmijët dhe jetën. I rikthehemi edhe njëherë lajmit të rënd të humbjes së jetës së 2 foshnjeve 5 muajshe. Do të kemi një tjetër komunikim me kolegen Eneda Petova, pasi ka zhvillime të reja, ka patur dhe një reagim nga spitali. Eneda, përshëndetje sërish. Përshëndetje sërish, atëherë drejtoresha e Spitalit Rajonal të Beratit, zonja Edlira Shkëmbi, na ka konfirmuar zyrtarisht nëpërmjet një deklarate për mediat se fëmijët janë paraqitur në spital rreth orës 10 dhe fëmijët kanë qenë të moshës 4.5 muajsh banues në lagjen Uznov. Ajo deklaron se fëmijët kanë qenë të shoqëruar nga nëna e tyre. Mjeku pediatër thot të zonja Shkembi ka referuar se fëmijët ishin të 2 pa shenja vitale në momentin që kanë ardhur në spital dhe nuk mund të jepej ndihma e parë mjekësore, sepse mendohet se ata kishin të paktën 1 orë që kishin vdekur. Sipas saj, fëmijët nuk janë paraqitur më parë në spital për vizita mjekësore dhe spitali nuk ka asnjë informacion mbi historikun apo problematikat për shëndetin e tyre në lidhje me virozat apo ndonjë sëmundje tjetër. Zonja Shkembi ka deklaruar se fëmijët janë transferuar menjëherë në morgun e spitalit dhe po në atë moment është njoftuar mjekësia ligjore dhe policia për të gjetur shkaqet e vdekjes. Kjo është komunikimi zyrtar që na ka ardhur nga drejtoresha e Spitalit Rajonal të Beratit, zonjës Edlira Shkëmbi, pak minuta më parë. Ajo deklaron gjithashtu dhe emrat e fëmijëve që për shkak të moshës së vogël nuk i kanë bërë të ditur, janë me mbiemër Agalliu, me vendbanim në Uznov, Atësia Eduard, Mëmësia Merushe. E qartë, mirë, Enida, të falenderoj dhe për këtë informacion më të fundit dhe reagimi zyrtar pra i Spitalit Rajonal të Beratit në lidhje me ngjarjen, patjetër që në edicionet e ardhshme do të kemi më shumë informacion dhe komunikime së bashku. Patjetër, faleminderit juve. Me këtë komunikim të drejt për drejt shikues nderuar kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ, por unë ju kujtoj se për t'u informuar në çdo moment të ditës ju mund të klikoni në faqen balkanweb.com duke shfletuar aty online edhe informacionet e gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Faleminderit për vëmendjen.